Plan e kam pas najher me u kthy, ashtu moj nan pata premtu, se do t'i boj kaq vjen gurbet, asnjëher mendja nuk më ka shku. Plan e kam pas najher me u kthy, ashtu moj nan pata premtu, se do t'i boj kaq vjen gurbet, asnjëher mendja nuk më ka shku. Ah, ah, moj nan, mo qaj për mu, sa shumë male detra, mes ne q'kan qilu. Ah, ah, moj nan, mos vajto për mu, sa shumë male detra, oj, mes ne q'kan qilu. Ah, nan, lofsh nan, Allahi Allah i mëshiroft. I mëshiroft, nana tonë. Nana s'vjen ma, valla. S'valla, po. Valla, kush e di sa i ka gjallë përqafojni, as of Allah i thonë kur a mos i thujni nanën. Po, valla. Përqafojni puthni ball. Babën, babën, Po, nanën, po, sidomos kanë thonë babën e mirë, nderoje babën e keq duroje. Babë të keq s'ka, po nërë sprovë be. Po, dhe po. Përqafimi i familjes, mos duhet më do që të thonë Allahu më i shpashive, është një i dërguar mi Allahit vjen, dy një mandej nanë e baba. Po, dhe po. Memi, Se nana kanë thonë, po. Memi, se ne sa kemi dëgjuar që ashtu se nuk jemi as hoxhallar, po me thonë po. ah, Kjo është temë e hapur. po, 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 temë hapur.